Në mjediset e Institutit Jenuz Emre u mbajt aktiviteti kulturor, promovimi dhe demonstrimi i arteve Ebru Kati, i cili erdhi përmes mjeshtrisë së pedagogëve ekspert të fushës të ardhur nga Turqia. Ky aktivitet u zhvillon në kuadër të 102 vjetorit të Republikës së Turqisë. Instituti Jenuz Emre, me qendër në Ankara dhe me dëgëzimet e tij në qendrat kulturore turke Jenuz Emre në mbi 60 shtete, ka për synim promovimin e gjuhës, kulturës dhe artit turk në kuadër të 102 vjetorit të themelimit të Republikës së Turqisë. Si Instituti Jenuz Emre, ftuam një grup artistësh, pedagogësh dhe njëkohësisht mjeshtra të arteve tradicionale turke, Ebu dhe Kati, të cilët promovuan dhe demonstruan këto dy arte në aktivitetin e organizuar më 29 tetor në Universitetin e Arteve të Tiranës dhe në recepcionin e organizuar nga Ambasada e Republikës së Turqisë në Tiranë me rastin e festës kombëtare të Turqisë. Artet Ebru dhe Kati përkasin shekullit 15 deri në 17, ndërsa kjo formë tradicionale e artit e njohur nga UNESCO si pjesë e trashëgimisë kulturore botërore përfshin krijimin e modeleve të ndërlikuara duke lundruar ngjyrat në ujë dhe transferimin e tyre në letër ose pëlhur. Të dy këto deg të arteve dekorative turke janë arte të lashta që datojnë duke filluar nga shekulli 13. Në shekullin 17 shënuan një ndalesë duke lënë gjurmë të përhershme si arte zbukuruese në pjesën e brendshme dhe të jashtme të kapakëve të librave, si korniza dekorative të faqeve të librave. Në bashkësinë e arteve zbukuruese tradicionale turke zonë vend edhe arte të tjera si kaligrafia, teship, miniatur, por në Shqipëri ne kemi edhe workshope, vetëm për dy arte, Ebru dhe Kati. Pjesë e aktivitetit të zhvilluar në ambientet e Institutit Jenuz Emre u bën të rinjt, të cilët u njohen me këtë formë të artit, ku realizuan edhe punë të ri.